Ekspertët sugjerojnë të mos konsumohet alkoholi gjatë kësaj periudhe të vështirë në të cilën po kalon bota në epidemi. Sipas tyre, edhe pse mund t'ju bëjnë të ndiheni mirë, për disa orë alkoholi nuk i trajton ankthin apo stresin që keni, përkundrazi mund të përketsoj. Duke shtuar se gjëja më e mirë që mund të bëni këtë ditë është ushqimi i mirë për një imunitet të fortë. Duke marrë parasysh se mund të infektoheni me virus, gjëja vetme që duhet të bëni është të mos konsumojmë alkoholin në mënyrë që imuniteti jonë të jetë në gjendje të përballojë virusin të rrezikshëm. Konsumimi i alkoolit në këtë të ditë izolimi nuk do t'ju ndihmoj as pak për të menaxhuar stresin e izolimit. Përkundërzi, ai mund t'ju bëjë të ndiheni edhe më keq.